Mirë mbrëma të gjithëve. Ndërmarrjet publike në Kosovë po kalojnë nëpër një periudhë të vështirë të afarizmit të tyre. Si pasojë e kësaj, posta e Kosovës kohëve të fundit, dhe qeveria e Kosovës kanë hyrë në një fazë të akuzave dhe të kundër akuzave për gjendjen nëpër të cilën po kalon kjo ndërmarrje rëndësishme publike. Këtë temë do ta diskutojmë sonte me këshilltarin e Ministrit të Zhvillimit Ekonomik, zotin Ibrahim Rexhepi. Mirëmbrëma se erdhët, zot Rexhepi. Faleminderit. Dhe drejtorin e postës së Kosovës, zotin Sejdi Hoxha. Mirëmbrëma se erdhët. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes. Zot Rexhepi, çka po ndodh realisht me performancën e ndërmarrjeve publike? Është një paragjykimi i përgjithshëm se performanca e tyre është drejt randës në 2-3 vitet e fundit, mirë po a ka apo jo një analizë nga qeveria e Kosovës, përkatësisht nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik, se çka është duke ndodhur me këto ndërmarrje përgjithsisht dhe me postën në veçantë? Pari nuk ka paragjykime aty, por gjendje reale, është gjendje faktike, gjendje e cila s'pa kur rrjedh mbas raporteve që ka Ministria e Zhvillimit Ekonomik, siguruar përmes njësisë për monitorimin e ndërmarrjeve publike. Nëse vështrohet situata prej vitit në vit, është drejt përkeqësimit. Si nga aspekti i shpenzimeve, aspekti i rënies të tregut, aspekti i rënies të hyrave, mungesa e investimeve kapitale dhe realisht disa ndërmarrje publike është për habi edhe që si mund të mbijetojnë dhe si mund të funksionon. Por është edhe një fakt tjetër që përkundër kësaj situate nuk ka ne qasje në racionalizimin e shpenzimeve, nuk ka ne qasje në riorientimin e shpenzimeve, por së çesh kur e kemi parasysh se ky sektor ka një mbipunësim, ka ndoshta edhe një strukturë jo adekuate e kualifikuese të njerëzve, por janë edhe paga shumë të larta. Për këtë arsye ka edhe shpërputhje. Realisht pjesa dërmuese e kompanive punon me humbje, por këto nuk kanë qenë problem të azam që bordet, punëtorët, menaxhmenti të kenë përfitime të mira materiale, bordet të marrin edhe bonuse përkundër humbjeve që ka kompania, por janë edhe kompani të tjera të azam, si kompanitë e ujrave apo kompanitë e grumbullimit të mbeturinave, ku kanë probleme edhe me fakturim, kanë probleme edhe me arketim të mjeteve, kështu që situata është alarmante. A keni ndërmend me marrë përgjegjësi për këtë situatë që përshkruan në alarmante ju si ministria, apo vetëm me evidentu rastet? Po realisht roli i ministrisë edhe në përgjegjësi i qeverisë nuk është vetëm me evidentu. Se përndryshe nuk ka kuptim ajo. Të thotë duhet që së bashku me ndërmarrjet, së bashku me stafin menaxhues, me bordet, me ndërtu politika, me trasu një rrugë dhe me gjetë zgjidhje. Zgjidhja nuk është askund tjetër me qenë se kapacitetet të tregut janë këto, me bë ndoshta edhe ndryshime ligjore nëse ka nevojë, thjesht me u lehtësu edhe me kriju një rrethant të re për funksionimin e tyre. Por dorë zemër kompanitë do të përballen ndoshta me një situatë të rëndë, e cila do të drejt për drejt do të ndikojë qoftë numri i stafit, qoftë edhe te pagat. Kështu që është një problem shumë i dhimbshëm dhe një problem i cili do të prek e ka edhe në brenda vetit e ka edhe elementin social. Do të thotë kjo situatë sipas jush nuk është e kalueshme pa kaluar për një proces të dhimbshëm të këtyre ndërmarrjeve. Çdo reformë ka problemet e veta. Unë nuk mendoj edhe nuk është qasja që gjithsesi se duhet të ketë shkurtime apo ulje të pagave. Por realisht nëse kem parasysh strukturën e shpenzimeve te numri më i madh i ndërmarrjeve publike, ku mbi 70% janë pagat, atëherë vërejse këtu diçka nuk është në rregull. Do të thotë përkundër përkeqësimit, nuk përkundër edhe vërejtjeve që kanë pas prej ministrisë në të kaluarën, për reduktimin e numrit punësuar apo për ndërprerjen e punësimit, nuk ka pas një sjellje në përmena kërkesave të ministrisë. Prandaj me një situatë të tillë duhet të ballafaqohemi. Por është edhe tjetër që qeveria, ministria, por edhe vetë kompanitë ndërmarrjet duhet të propozojnë, duhet të ofrojnë, duhet të shtyjnë përpara projekte, programe dhe në bashkëpunim të gjendë zgjidhja. Si e thash pak më herët, nëse ka nevojë edhe përmes ndryshimeve dhe plotësimeve ligjore, pa e dëmtu tregun, pa rreziku tregun, pa rreziku konkurrueshmërinë,
që kompanitë publike t'jenë shumë ma konkurente, t'jenë ma të qëndrueshme finansisht dhe t'jenë ma të pavarura prej buxhetit. Faleminderit zoti Hoxha, ju keni akuzuar qeverinë për një formë të sabotazhit ndaj postës së Kosovës. Në anën tjetër, raportet që bën Ministria e Zhvillimit Ekonomik ju fajsojnë për mbipunësim, për shpenzime enorme dhe menaxhim jo adekuat të këtyre sektorëve. Nështë fillimisht e kisha zbut pak këtë termin akuza kundër akuzash. Ne kemi shkëmby letrime publike rreth gjendjes financiare ndërmarrje. Zoti Rexhepi e bani një elaborim të përgjithshëm ndërmarrjeve publike, po i takon sepse përfaqëson Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, ndërsa unë do ta elaboroj procesin në ndërmarrjen publike posta e Kosovës për shkakun e ftuar. Nështë në analizat që i bëhet ju dhe zoti Rexhepi më herët, dikun mund të ketë nëjë element... Unë e bëta veç pyetje, jo analizat. Po, dikun mund të ketë nëjë element tillë. Unë mund të thamë që prej vitit 2013 udhëheqi me ndërmarrjen publike posta e Kosovës dhe nëse kthehemi në retrospektiv, humbja pa llogarit amortizimin në vitin 2013 ka qenë 2.500.000 euro. E kemi reduktuar në 2014 në 2.300.000. E kemi prunë 2015 në 982.000, në 2016 kemi dalë 378.000 euro bilanc pozitiv, pa llogarit amortizimin në raport me të hyrat dhe shpenzimet, që ka qenë viti i parë që ka dalë posta ka operuar me bilanc pozitiv, dhe në 2017 me 32.000 euro. Domethënë është një diagram i cili flet për zvoglimin e humbjeve financiare që kemi pasur në postën e Kosovës. Amortizimin nëse fut si dhe... E rrit humbjen. Po flas vetëm me tyra dhe shpenzime në kuptimin e vlerës financiare. S'po flas për amortizim të objekteve, sepse humbja bëhet edhe shumë më e madhe. Në kuadër të kësaj, përveç zvoglimit të shpenzimeve, përmendoj të humbjeve nga viti në vit, flitet shumë për shpenzimet e personelit. Nështë është shumë e rëndësishme edhe për qytetarët e Kosovës, edhe për përfaqësues të mediave, sepse flitet shumë, shkruhet shumë për çështjen e pagave. Të bëhemi sinqert, jemi ndërmarrja vetme publike në Kosovë, që në vitin 2015 kemi marrë vendim dhe kemi zvoglu pagat. Duke filluar nga paga ime për 29%, deri te paga postierit edhe sportelistit me 4 ose 5% që kemi pas konsiderat. Nga ky shkurtim, kemi shkurtuar edhe 700.000 euro paga në baza vjetore. Kemi ndërprer edhe sigurimin shëndetësor në vlerë 400.000 euro, që do të thotë rikon rreth 1.200.000 euro në vit i kemi zvoglu pagat. Para vetes i kam shpenzimet e personelit për ndërmarrjen publike posta e Kosovës. Në 2014 kemi pas 9.6 milion euro shpenzime të pagave vjetore. Në 2015 kemi rënë në 9.208.000 për shkak të reduktimit pagave. Në vitin 2016 9.075.000. Në vitin 2016, në vitin 2017 9.052.000. Çana në kupton. Përveç trendit të rritjes të hyrave, kemi bërë zhvoglim shpenzimeve në kategorinë e pagave. Këto që aty prezantoj janë të dokumentuara me raportet të auditorit të jashtëm, i cili ka audituar pasqyrat financiare të postës nga viti në vit. Domthonë nën stop kemi pas reduktim shpenzimeve në personel. Që flitet për mbipunësim, flitet për pagat mëdha, në ende kemi nevojë për punëtor, veçanërisht punëtor të sportelit, edhe punëtor në shpërndarjen e dërgesave postare që bëjnë në terren. Dalim më të shpenzime tjera operative. Kemi në 2013 2.900.000 shpenzime operative, kemi zvoglu në 2014 në 2.100.000, kemi arë në 2015 në 1.800.000, për afërsisht dhe në 2016 në 1.890.000 dhe në 2017 në 1.631.000. Këto janë shpenzimet operative të postës Kosovës, që nga çdo vit në vitin tjetër janë në ulje. Edhe shpenzimet në paga, por edhe shpenzimet operative në flas me kompetencë, flas për ndërmarrjen publike posta e Kosovës, nuk flas për ndërmarrje të reja publike. Dhe kemi pas fokus jashtëzakonisht të madh, duke marrë parasysh rrëmjen e hyrave nga vala, që e kemi operatorin, e kemi domethënë partner strategjik, dhe duke pas parasysh edhe trendin e rrëmjes nga vala, që në 2013 për total vitin kemi pas 3.400.000 euro
tyra nga shitja produkteve të valës, ndërsa kemi 1.200.000 në vitin 2017. Për më shumë se 2 milion euro kemi ramje vetëm nga kategoria tyrave nga vala. Po mos t'i kishte lancu Posta e Kosovës 10 shërbime të reja, që s'kanë qenë kur më herët, na du të kishim pas problem në vitet e kalume, mos me mujt as me funksionu si duhet, as me pagu pagat, as me kry shpenzimet e tjera. Krejt ky elaborim ke që mos të qohëm veçzi në ndërmarrje publike, mos të mojmë veç anën negative duke i pranu të gjitha përgjithësi tona si leadership, edhe si kryeshef, edhe si board, edhe si menagement, po duke i prezentu dhe shifra konkrete të gjendjes financiare. Tash është ta do dalim edhe të situata... Shqesimi kryesor këtë çështja e mbipunësimit. Sa përqind e buxhetit shkon për paga dhe me ditjen postën e Kosovës? Edhe këtu është mirë bëni dallim shumë të rëndësishëm. Kur unë e kom marrë me udhëheq ndërmarrjen mas procesit ndarjes, shpenzimet e pagave kanë qenë dikon afër 90% të gjitha shpenzimeve. Mu bë shumë i sinqert, kjo me reduktimin e pagave që kemi bërë, reduktimin e shpenzimeve dhe rritjen e të hyrave, tash kemi ardhur dikon rreth 70% të hyrave ka posta shpenzon posta, domethënë në kategorinë e pagave. Kjo është përqindja që e din edhe Ministria, besoj e din edhe zoti Rexhepi, që aktualisht kemi bërë një ramje nga 90% ku ka qenë, kemi bërë një progres dhe kemi ardhur në 70%. Por na mendojmë që në kush zgjidhje e problemit reduktimi i pagave, or zgjidhje rritja e numrit shërbimeve dhe rritja e hyrave në ndërmarrje. Për këtë çështje, na kemi prezantuar një plan në qeverinë e Kosovës, kur ka qenë edhe kryeministri. Para se të planit spaku të elaborojmë në qështë se ka disa qështje mirë, për pustën, po sa do kudo, unë përmenoj që ka dhe disa detalit cila duhet të përmenden. Po e marim spaku si vit, bazë 2013, kur është një vit i plot që posta funksionon si e pavarur. Kemi vitin 2013 tyrat 10.400.000, vitin 2017 10.700.000. Do thotë diferenca shumë e vogël, që për befasi është një rami shumë e madhe të azam krahasim me vitin 2016, kur ke pas 12.200.000. Mirë po, shpenzimet është të vërtet që kanë prej 14.300.000 vitin 2013 në 12.500.000. Dhe ka diferenca e pagave është vetëm për 500.000 euro, dallimi për vitin 2013 në vitin 2014. Më falni, 2013 me 2017. Kështu që ne mund të themi, mund të elaborojmë, mund të shohim shifrat si duhen. Vetëm në raportet që janë të fundit e raportet të postës, nuk janë raportet imagjinare të ministrisë, figuron humbja. Është e vërtet që humbja është në ramje. Duke përfshirë edhe amortizimin, atë që është azon prej 4 milionëve në 1.800.000, është përgjithshmu humbja. Çka duhet them që megjithatë me qenë se u fokusum kryesisht te pagat, pjesëmarrja e pagave shumë e lartë. Që nuk është rasti vetëm te posta. Është fenomen i ndërmarrjeve publike. Ta them vitin 2015 ka qenë në pjesëmarrja e pagave në të hyra 86.4%, vitin 2017 është 84%. Në shpenzime është e vërtetë është 72%. Për shkak se shpenzimet e shumë të larta se sa që atyre që reflektohet me gjendjen e përgjithshme financiare. Për këtë arsye them që është problem që të flitet për një reformë pa prek edhe segmentin social. Por nuk është segmenti vetëm, nuk është çështje vetëm. A mëson ligji për ndërmarrje për mbikëqyrjen e ndërmarrjeve publike që Ministria të ketë kompetenca të ndërhyrjes kur ka gjendje alarmante në ndërmarrje publike? Po shumë Ministria mund të propozojë masa e cila është këshilli ndërministror që mund të shtyjë çështjen. Pse si mbo deri tash asnjëherë? Ju po thonë se kena bërë shkresa vazhdimisht, në ndërmarrje publike nuk i ka përfituar shkresat e juve. Shkresat prej këtij mandati, po flas për qeverinë aktuale, për ministrinë aktuale, kanë qenë kryesisht e reduktimi i shpenzimeve.
posaçërisht reduktimi i shpenzimeve të bordit, reduktimi i pagesave të paarsyeshme, e kam fjalën të bonuset. Shkresa për reduktim të punësimit spaku sa kam pa prej arkives, prej dokumenteve, ka pas nga ministrat e mëhershëm. Mos të harrojmë se në tonë këtë analizë financiare që bëm, kurkun nuk përmendëm çështjen e investimeve kapitale. Do thotë është një segment shumë i rëndësishëm, pas cilat posta e ka probleme në bjetu. E ka probleme në ndjek konkurencën, e ka probleme me ndjek hapin, modernizimi, kushtet e reja tregut, edhe normalisht që sigurisht do të shkon edhe ndrimi i gjenerata, ndrimi i njerëzve, ndrimi do thotë përfitimi i profileve të cilat kërkon kushtet bashkëpunëtore. A mund ju bisedum pak më herën me kryeshefin para se me hyrë në emision. A mundet qeveria e Kosovës me fut në kuadër të ligjit edhe me bë për 5 vjet me ndalu punësimin në përndërmarrje publike? Me bëni mos para prakë të parandalimit shpenzimit. Megjithatë qeveria nuk është strukturë menaxhuese e kompanisë. Qeveria ka bordin, nuk ka nevojë të rregullohet me ligj. Nuk ka nevojë të rregullohet me udhëzime administrative, rregullohet me planet e biznesit, rregullohet me informa të tjera të cilat duhet të rregullohet brenda kompanisë. Ose vërtet atë që po thoni është një masë, jashtëzakonshme tu s'ka punësim. Por nuk mund të thuhet që s'ka punësim ta zëm nëse POSTës i duhet një profil. Nuk mund të mbyllet dera edhe gjë. Mirë po. Realisht është kur shohim na po flasim për POSTën, po ka shumë kompani të tjera. Spaku edhe prej analizave tyne të mëshme, del që me një punësim shumë atë vogël performojnë më mirë. Edhe nuk ka ndaj problem në kryerjen e operacioneve të tyre. Faleminderit. Zoti Hoxha ju thatë se keni dërguar një plan të qeveria e Kosovës, këtë të elaboruar më herët, mirë po ju ndërprejmë për shkak të analizës. A keni apo jo plan alternativ se si do të dilni nga kjo gjendje? Realisht, gjithmonë kemi pas plan alternative. Këtu po përmendet domethënë vetëm shkurtimet në kategorinë e pagave. Njëra nga segmentet. Që në rastin e POSTës Kosovës e thash jemi vetëm në ndërmarrje, që kemi marrë veprim i kemi zvoglu pagat ose kemi pas asnjë ditë grevë, as protestë. Po zoti Hoxha, në totalin e pagesave nuk reflekton ajo rëmje shumë e madhe e pagave. Ja reflekton. Jo, për shkak se tek e punët në vitin 2013 kanë qenë 940 punsum, tash janë 120. Po veç shihet edhe të hyrat. Tyret janë 10 milion, janë 10 milion për sërin 2017. Ja. Nga keni kabim, nuk e di cilat pasyra po referoheni, por në vitin 2014 tyrat janë 10 milion e 45.000, ndërsa janë në 2016 12 milion e 213.000. 2017 sa? Në 2017 janë 11 milion e 853.000. 10 milion e 700. Po me jetë veç janë 1 milion e 800.000 euro, ofër 2 milion janë vritë të tyrave. Plus ka zvoglim shpenzimeve edhe operative, ka shpenzim edhe në kategorinë e shpenzimeve operative, edhe në kategorinë e pagave. Nëse një ndërmarrje publike tjetër e ka këtë ngritje financiare edhe këtë rame të hyrave, sepse ju jeni ekonomist me profesion. Çdo vend kur rritën të hyrat, rritën edhe shpenzimet. Te rasti unë është e kundërta. Janë rrit hyrat, u zvoglu humbja, edhe janë zvoglu shpenzimet edhe të pagave, edhe shpenzimet operative. Nuk është e lehtë një ndërmarrje publike në Kosovë me pas këtë element. Këtë që ku po du më ndalë? Është e vërtetë që nuk ekziston një komunikim i mirëfillt, qeveri, aksionar, bërd, ndërmarrje publike. Dhe na do të bëjmë atë gjatë kjo apo vetëm është problem, më bësh shumë i sinqert, është problem afat gjatë. Nuk është problem i veç kësaj qeverie. Ka ndodhur për shembull kemi shkruar me vjetra shkresa, nuk u përgjigj kur kërkush. Dhe që është obligim ligjor kur dikush të kërkon diçka, me i thon me letër, e ki mirë ose s'e ki mirë. Po të jap një shembull. Shërbimi universal postar, që sot e kemi aktualisht e kemi problemin. Na është mirë për hir të korrekcisë së qytetarëve, ta shpjegojmë çka është. I vetmi operator publik në Kosovë postar është Posta e Kosovës dhe ka obligim me ligj me ofru shërbimin universal postar. Kush e cakton çmimin për me dërguar një dërgesë postare prej këtu në Dragash? E cakton RTK, që është autoriteti i pavarur, që emërohet nga Kuvendi i Kosovës, është organ rregullator i tregut, edhe ai e përcakton me 0.40 cent do ta dërgoni letrën prej Prishtinës në Dragash çdo ditë. Për 3 letra në ditë, për 1 euro e 20 cent, Posta e Kosovës obligohet me çu makinën deri në Dragash.
mi hargju 70 euro naft, amortizim, punëtori, shpenzime tjera që i bjen që e ofron me humbje. Qa thot ligji? Na i kemi dy verzione. Ose të kërkojmë 50 euro tarifën për shërbime postare, sepse prej këtu në Dragash, le të shkole ta qenë me DHE, ose me FedEx, ose me TNT, asë një operator në ka dërgan. Unë zgudzej me këthy, sepse më obligon ligji. Në ndërkohë thot, kur posta e ofron këtë shërbime me humbje, qeveria do t'ja rimbursoj humbjen. Dhe për këtë çështje kemi një marrëveshje 5 vjeçare që kemi bërë me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, që thot kur posta deklaron humbje, na do të me subvencionu. Çka kemi bërë na? Çdo vit, nga viti 2013 deri më sot, kemi deklaru në fund vitit shpenzimet që kemi bërë për të ofruar shërbimin universal postal. Dhe ju kemi drejtuar qeverisë me shkresë. Keni obligim bazë ligjit me bërë këtë rimbursim. Ka ardhë kërkesa që do të bëni pasyrat veçanta, kontabilitet veçantë financiar, auditim të veçantë, që e kemi bë. Ta lajmëroni Arkepin, edhe ai tjetë mendim që u ofru shërbimi universal postar, e kum pa tash në deklaratat e ministrit, në kumet hatrin ministrin se mund të mos jetë profesionist i fushës, o shumë e natyrshme, por stafi du të këshilloj, thët nuk janë mjek procedurat ligjore për me rimbursu. Unë për ju prezentoj konfirmimin e Arkepit, i cili thët që u shkry shërbimi universal postar e saktëson e definon që posta e ka kry këtë shërbim. Çka ndodh? Kur është? Çfarë date? Është në vitin 2016. Çka ndodh? Ndodh që qeveria nuk përgjigjet. Dhe na obligohemi me ndjek rrugë ligjore. Mu shty tash na, ndërmarrja publike, me kan, me aksionarin e vet, mu shty në përgjykata për me lyp drejtën ligjore që na takon. Ç'a ndodh? Kërkojmë përmes përmbaruesit. Që ku pjo prezantoj, vendimin e përmbaruesit, 3.100.000 euro, thët i takojnë postës Kosovës për shkak të shërbimit universal postal. Ankon ministria dhe e dërgojmë landën në gjykat. Që ku kemi vendimin e gjykatës themelore, edhe mekanizmi dytë ligjor i jep të drejt postës Kosovës për të ofruar këtë shërbim. Dhe që kësë është për krenari. Së është për krenari me prezentuën këto letra në raport me aksionarën. Kanë mujtë krejt të probleme, krejt të gjana më uzidhën të avëllin. Po duke menu që posta ka pare bëllë, posta do të mizoglu rrugat, nuk i takojnë, janë ka kërkojnë diçka që nuk është logjike dhe nuk është ligjore, kemi ardhur deri këtu. Dhe tash momentalisht... Nuk është taj e bindi. Të ke fundit është një problem i cili kjo ministri, po me ky ministr, apo kjo garnitur udhëheqësi ministri, e ka të shigu, e ka gjithë. Fal, ama jep një minut për gjithë korekcis. Nuk është problem i, nuk e sarova, bëmi sinqer, nuk është problem i veç ministrit aktuale, kërkuj falen këtë pikë. Këtë trajtim, flasim për viti 2013, në gjashëm ka ndodhë me ministrin Stavileci, kur stafi ti nuk ja ka të regu situatën në reali që është karshime postën e Kosovës. Dhe këto inicime janë bo para se me qenë ministri aktual në pozitë. Po, rrugën për jashtë Ibrahim, që është ka jamonë sikur ministrat tjerë. Nuk gabime ke, mirë, unë për plasë të ke punë mund të jetë subjektiv, përshka se jam pjesë e ati ekipit. Ma shumë pengoj ajo se është një qasja haqë se posta ka pare, haqë se punë e madhe pse nuk e paguve apo diçka. E vërteta, rrëth këti problemi është që spari duhet të korrigjoj edhe budgetin që li fillim e tha që sikur po e shantazhon postën, nuk ka të bëjmë me shantazh. Nuk ka të bëjmë me mungesë të gatishmërisë për pagesë. Jo. Është një tam ke kishkuar ose akuza kundër akuza se kjo situatë për shkak të qeverisë punëtor s'kan pagë nuk. Jo, absolutisht nuk e kuptoj. Zoti Hoxha i shpalosi gjitha letrat. Çka është kontesti? Kontesti ka qenë se nuk ka pas një konfirmim për Arkepit se janë kryut humbjet. Dhe evidenca kontabël e cila ka qenë është kërkuar veçantë. Se përndryshe nuk kishte pas arsye pse mos me u pagu. Pse? Kur është e rregulluar qoftë me marrëveshje, qoftë edhe me drejtën ligjore për cilën e kërkon zoti Hoxha për kompensimin e një shërbimi të cilin e ofron vetëm posta e Kosovës. Dhe është normale që për shkak se ka shku çështja në gjyq,
vazhdojmë procedurë gjyqësore. Nëse kur merë vendimi përfundimtar, nëse është favor të zotit, po më jo personal, por nëse favor të kompanisë, gjithsesi se nuk ka alternativë tjetër, po që duhet bërë pagesa. Okej, një pyetje tash më fal. A duhet me dhënë dikush llogari në rast se edhe gjykata e apelit vendos në favor të postës Kosovës në këtë rast, edhe rikonfirmon që qeveria do të bëjë pagesën? Më fal, tutna. Cili zyrtar qeveritar do ta merr përgjegjësinë, sepse prej momentit që përmbaruesi e ka lëshu vendimin, o hy në kamat. Qeveria ka hy në kamat. Cili zyrtar i qeverisë ka me dhënë llogaridhënie që ka shkaktuar dhe 1 milion euro vonesa qeverisë të Kosovës për mos zbatim të një vendimi gjyqësor. Çfarë do të bëhet? Është shumë interesante tash me ditë kush ka me marrë këtë përgjegjësi të vonesave. Mundet me pas vendim të përmbaruesit pa gjykim të fuqishëm? Mundet me pas, sepse në bazë të marrëveshjeve që i kemi aktuale, ne i kemi referuar përmbaruesit. Dhe përmbaruesi kanë nxjerrë vendimin. Ka shku në gjykatë themelore, pas në element, pasi ka kalu afati ligjor ja ankesave, gjykata e apelit ja ka pranuar ankesën qeverisë. Pasi ka kalu afati ligjor. Jam shumë i sigurt në këto që po them. Mirë, po ta kem parasysh, çdo vonesë ka pasoja në komata. Dhe leje periudhën për cilën jemi në gjykatë. Në gjykatë jemi për periudhën 2013-2016. Të flasim për vitin 2017. Hajde, nëse ka bëni gabim gjatë viteve të kaluara, dhe nuk e kemi ditë që i kemi bërë postës. Pse s'po flasim për 2017-ën që hala... Sa është borxhi ndaj postës? Deri në gjysmën e vitit 2016, deri në 30 qershor 2016, është rreth 3.1 milion euro borxhi. Sa janë pagat vjetore? Sa është lera pagat vjetore? E prezantova më herët nuk është rreth 9 milion. Po mirë, edhe sikur të paguhet krejt ky borxh. Ju apet gjysmë viti keni edhe probleme. Ne aktualisht nuk kemi as të një telashe tjetër me funksionu si post, dhe vetëmi problem që ne po kemi telashe me vonesat në pagesa, me ekzekutimin e pagave, që për më shumë se rreth gjysmës punëtorëve si kemi ekzekutu ende dhe sot që po flasim, është mos mbulimi shërbimit universal postal. Dhe këna kemi deklaruar me kohë, që nuk është diçka që nuk dihet. Ju kemi thonë, edhe vitin e kaluar. Matematikisht nuk po përputhet, se Ja po përputhet. Përputhet sepse në raport me tyra dhe me shpenzime, ne kemi përmbyll vitin mirë, pa amortizim, me mjete financiare në vlerë monetare neto. Ne kemi përmbyll vitin pozitiv mirë. Ne kemi telashe të pagesave, e tha zoti Regjepi shumë mirë, të investimit kapitale, ne do të investojmë në motocikleta, të postjerat, të teknologjia informative, ne jemi të gatshëm sa të startojmë me një pjesë, sa ende s'folëm për planin qeveritar. Mos mjeteve të ndara për realizimin e projekteve kapitale. Më fal, edhe një pyetje me qenë se tash një këshilltar. Jo, ke edhe disa pyetje në cilat duhet me u përgjigj. Kush do të jep përgjegjësi? Për? Nëse atë që thatë, nëse fitoni kontestin. Kush do të jep përgjegjësi nëse ju e hupni kontestin? Edhe është për mua është e papranueshme debati i tillë me një strukture. Jo, s'është e papranueshme. Për mua është e papranueshme për shkak se çështja është e rregulluar me ligj. Sikurse gjithçka shkonte sipas. S'po zbatohet ligji. Ligji është dashur prej ditës parë zbatohet në mënyrë. Dakor. Është dashur të bëhet evidenca e humbjeve, evidenca kontabël, është dashur të rregullohet çështja me arkipin, me çu fakturën me thënë si paguaj. Si kanë pranuar as faturat? Nuk e ka pranuar për shkak se s'ka pas konfirmim për Si s'ka pas është kriju në dosjet që ka pas kjo letër nuk ka qenë. Dëgjoj këtë dokument fallë se ku mbo. Po të prezantojmë në televizion publik, edhe po garantoj që i rri mrapa me karrierë time personale. Jo, nuk fare, por ky është konfirmim që na i kemi kryer shërbimin. Dhe pa dashme paragjyku kontestin ligjor në dy shkallë. Shkallën e parë dhe shkallën e dytë janë favor të postës Kosovës. A është kontest, a është në proces? Është në gjykata e apelit. Është në proces. Rregull, është në
Presim, po kamatat vazhdojnë. Presim. Punëtorët e merr pa paga. Presim. Ka merr pa paga. Presim, po punëtorët e merr pa paga. Jo me fajin e ministrisë. Me fajin e kujt? Me fajin e kujt? Me fajin e juaj. Kurse ka zbatuar ligji? Ju. Pse? Për shkak se ju nuk keni nuk keni sjell dokumentacion adekuat për mungesën e konfirmimit të arkivit. Kur thash në dosjen e dokumente nuk e kam pa këtë shkresë që e keni ju. Do të po ti e ke marrë stash me ti je këshilltari i ministrit që një vit. Asa? Jo, a 6 muaj nuk e di. More kemi dërgu na 10 herë këto në ministri. Mirë, unë po flas. Ka zyra ligjore e ministrisë. Nuk po flas me atë çka zyra ligjore, unë po flas vetëm me atë dosjen që kam pas për zyrës ligjore. Pikërisht ky është ai konteksti ku ne thash në fillim. Edhe shkresat që kanë shkuar në relacion gjykatë. Me lejen e minutë. Këtu është ai konteksti që ne thash në fillim që nuk ka ndaj komunikim të mirë fillt të ndërmarrjeve publike me aksionarën e vet ose me ministrinë. A kemi këto probleme që të javë që një muj të shtynë me zveti. Hala nuk kemi taku me ministrin dhe me këshilltarin me full njëherë që ka bua me postën e Kosovës. U dash me arë. Jemi taku. Jemi taku, ishë për që të qeshtë ju. Ekskluzivisht për që të qeshtë ju. Jemi taku. Dhe qa bo atash, kur merët veshë për media që najna mit pa paga, hajde qa bo që ndodhi. Zotë Ibrahim, na jemi institucionalist. Na du të mishtru këtë gjana në rrugë ligjore. Na takon. Ligjin e ka bo. Dëgjo, ju më fërë një mundët në regull, ministri këshillohet që posta nuk i ka ndjek procedurat ligjore. Unë të prezentoj vendimin, konfirmimin e arkivit që posta e ka kry. To e këshilla prej mekanizmave profesionale të cilat ekzistojnë brenda ministrisë. Nuk është këshilla e Ibrahim Recepit. Në rregull, unë s'po them që është këshilla juaj. Është këshilla e shërbimit ligjor. Dakor, merrni masa për ata që qesin ndaj thitje. Edhe e bin rrezikshmërinë e postës Kosovës, u vonu pagat. Sigurisht është përgjegjësi edhe e ministrisë edhe qeverisë nëse dështon posta e Kosovës. Ju kemi dërgu vjetra edhe shkresa tjerë, ju kemi dërgu ministrave tjerë, bënë një komision të përbashkët, i përbër nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik, nga Arkep dhe nga posta e Kosovës, edhe le të futen në analizë financiare të humbjes së shërbimit universal postar. Le të bindën gjithë sa është saksisht humbja. Kur s'ka pranu mu ullë. është çështje e auditorit, janë çështje e mekanizma profesional që identifikojnë. I kemi pasyrat e auditumet veçanta financiare. A ju keni përgjigj ju shkresave që përmendi zotë Rexhepi më herët, jo të kësaj të thimis, po shkresave të ministrave të tjerë për çështjet që ndërlidhen me shpenzimet, punësimit. A ju keni përgjigj me rekomandime? Vetëm një plotësim të zëmë janë shkresat të cilat datohen dikun të qershorit të vitit kaluar. Edhe prej qershorit deri ka fundi shtatorit ka pas një heshtje totale. Koha e zgjedhjeve, koha e konstituimit, koha mandateve, koha nuk di çka. Tek ma vonë është shfaq problemi para ministrit aktual. Që realisht urthem, ndoshta me përgjegjësinë edhe dikur me ministrisë, që mund të ketë edhe të kalim të afateve. Mund të ketë... Veç një element, nuk du me më ka për fjallë, po i kam dyshimit edhe dilemat e mija. Qëfar të afatet cilat? Mos respektim të afateve, në shkresave, të parashtresave, të ankesave, të... Ja, dëgjë për më vjen shumë kesh. Nuk folë për çështjen e postës. Okej. Po mendoj për çështjen e postës. Jo, nuk folë për çështjen e postës. Te çështja e postës janë vetëm të dy çështje kontestuese. Çështja e evidencës kontabël edhe e konfirmimit për arkivit se është humbja është kriju. Të dyjat i kam përpara edhe i kam të saksuar, edhe evitimin kontabil edhe vendimin edhe konfirmimin e arkivit. Një element. I ndrojmë karrikat për 2 minuta. Del në kandin e drejtorit ekzekutiv dhe menaxheje krye një shërbim universal postar me 0.40 cent letrën, dërgoj për ditë dragash, në ndërkohë që konkurrentët mi nuk e dërgojnë as të një sepse sepse tonë kryejnë humbje për me ofru këtë shërbim. Unë e thash në fillim, kemi vetëm 2 variante. Të arrisim çmimin e shërbimit universal postar, apo mos ta ndërprejmë. Imagjinoj çfarë bëhet në rast se burdi posta vendosët ndalohet shërbimi universal postar. S'mundet me vendosë. Për një javë jo, mundet me vendosë. Çfarë më bë? Megjithatë keni autorizim ligjor,
Ta ka besu i zoti shtëpisë. Në rregull, dakor, s'ka mundësi. Ke mundësi. Po s'ka mundësi, s'po ka mundësi të paguam pagat. Rregulloj letrat çka merr parat. Kemi prunë mëre? Jo, mori Po shtyjen e mëre me neve, po shtyjen me neve, me ndërmarrjen e juaj po shtyjen në gjykatë. Për atë është për me është shumë e rënë ajo aksionari me i zoti shtëpisë me kompaninë e vet me ushtrin gjyq. Është e pakuptueshme. Por nuk mundet ministria me dhënë pare sa dush edhe për çka dush. Megjithatë ekzistojnë do procedura ligjore, do dokumente, do letra që duhet të jenë shumë korrekte, shumë rregull edhe me pa pagesën. Buxheti nuk është për diçka tjetër, por në shërbim qoftë edhe të atyre kompanive që kanë nevojë për ndihmë, po edhe në funksion të tatit paguesve. Nuk është buxheti i ministrit apo i kryeministrit. Unë edhe një herë për hir të korrekcisë, nuk ka letër që ekziston me ligj që e kanë kërku dhe nuk e kemi në dosje që e kemi sjellë. Thjesht jam i sigurt 100% që jeni vënë në lajthitje prej njerëzve s'është kompetencë jame, po më thoni jo profesional që kanë çuar informata deri te ministri dhe kanë thënë që postës nuk i dha. Ministri nuk ka asnjë hezitim me nënshkru urdhër pagesë, derisa nuk është i sigurt se gjithçka është në rregull. Gjithçka është në rregull me vendim gjykatës. Po kërkoni sqarime, zoti Ibrahim. Çfarë në gjykatë? Pse për shembull nuk na dërgoni një shkresë? Pse për shembull nuk na dërgoni? Po ç'është në gjykatë deri në vitin 2016. Është gjysma e vitit 2016 dhe viti 2017 komplet që nuk e kemi çuar në gjykatë hala. S'është bën rregull na prap me çu qeverin në gjykatë për shkak të mosmbulimit të një shërbimi që na takon me ligj? Nuk po kërkojnë kur gjë për të asaj që është shkruar. Zgjidhet çështja. Hajde ta zgjidhim. Hajde ta zgjidhim. Mirë po. Hajde kërko cilin dush dokument kërkoma, unë ta dërgoj zyrtarisht. Edhe të bindi që na e kemi mirë. Pse u hap kontesti gjyqësor? Pse pa të nevojë? Pse njerëzit nuk e kanë respektuar vendimin e gjykatës të shkallës të parë, kanë shku te shkalla e dytë, në 2 shkallët e ka fitu posta, tash u ka pret te shkalla e tretë. Në të gjitha shkresat e ministrisë janë të evidentuar këto 2 momente, të cilat nuk kanë dhënë, jo nuk kanë dhënë, po realisht nuk ka pas bazë ligjore që të bëhet urdhëresa për me pagu parat për humbjet e krijuara. Do thotë, unë po them në shkresat e ministrisë nuk e kanë pa dokument. Kështu që edhe kontestet, edhe kundërshtimet dhe gjitha janë bazuar në mungesën e konfirmimit prej arkepit se humbja është krijuar dhe duhet bëhet pagesa, se domosdoshmërisht ka detyrim ligjor qeveria, përkatësisht Ministria e Zhvillimit Ekonomik me i bë pagesën për atë. Përndryshe, nëse nuk e ban, ajo e shkel ligjin, duhet me dhënë përgjegjësi ligjore, po pagesat bëhet në procedura të rregullta, jo kur dojmë edhe si të dojmë. Për pjesën tjetër, a keni apo e vendim të arkepit që po përmend zoti Hoxha? Ne kemi konfirmim të arkepit për pjesën që kemi dërguar në gjykatë. Për pjesën tjetër që po thoni keni dërguar në ministri. Pjesën tjetër kemi marrë prap konfirmimet, sepse na raportojnë. Ai ka ministria. I ka dhe ministria, i ka dhe arkepi. Në baza 3 mujore, raportojmë edhe në ministri, jemi të obliguar. Konfirmim në arkepit ai ka ministria, për me vogël. Po marrë si se ka. Ne kur i kemi dërgu te sekretari përgjithshëm të zyra ligjore, kur i kemi dërgu shkresat, ne i kemi dërgu me konfirmim të arkepit. Dhe ne nuk e kemi marrë asnjëherë, asnjë informat kthyese që ju lutem plotësoni dosin edhe me këtë dokumentacion, Nëse vetëm një letër magjin të protokolluar me ministri që ju ka dërgu postës, ju lutem plotësoni landën me këtë dokumentacion dhe me këtë dokumentacion unë jap përgjegjësi personale. Fatkeqësisht nuk mund të jap përgjigje për këtë çështje që po jap. Pse? Për shkak se ajo që po thoni është dashur kryet shumë më herët, para qershorit vitit 2017. Meqense vendimin, kur është vendimi i përmbaruesit? Çfarë date ka? Vendimi i përmbaruesit 19/6/2017. Do thotë shumë më herët është dashur të kryet ai letër këmbim me ato Edhe një pyetje, më fal. Nëse e ka pa Ministria e Zhvillimit, nëse Ministria e Zhvillimit Ekonomik e ka pa këtë konfirmim për përmbaruesin. Konfirmim vendimin e gjykatës, vendimin e gjykatës dhe Ministria e Financave. Kur është vendimi i gjykatës? Kur është vendimi i gjykatës? Kur është? Vendimi i gjykatës është nuk jep. Jo, me datë 12/5/2017. 12/5/2017.
Mandatin... Të dyjat janë në... Mandati kësaj garnituri ka fillu me 11 shtator 2017. Në rregull, a nuk e... Do të ketë procesi ka që shumë i majhëshëm. A nuk e pak mësim për Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik që gjykata i mori 2 vendime, a nuk e pak mësim që në buxhetin e vitit 2018 me fut subvencionimin nga shërbimi universal postar? Kurdo? Në buxhetin e vitit 2018, duke i pa vendimet ligjore të 2 shkallëve të gjykatave, që i ka ndodhur të drejtë postës Kosovës. Nuk janë vendimet shkallës plotësuese. Po mirë, pa, nuk e pak mësim. Në rregull. Vendime ekzekutive. Po mos ta shohim me pesimizëm. Jo, nuk kem pse kalkulojmë këtë shpenzim i cili realisht ende nuk është shpenzim i konfirmuar. Dëgjoj, çështën për shumë pak me ignorancë. Pe paragjikojmë cila do të jetë vendimi i apelit. Nisoj, si ju, si unë. Po në rregull, pa dash me paragjiku. Unë po të them, në 2 shkallë ne kemi fituar në kontestin në kuptimin pozitiv. Dhe kur diçka kthehet nga apeli, ndoshta mund të konsiderohet shumba. Po unë po të garantoj, nëse ka rand dhe ligj, nëse zbatuan ligjin mbi shërbimet postare dhe marrëveshja me MZH-n, jam 100% i sigurt se vendimi do të jetë në favor të postës Kosovës. Por më befason fakti, duke e pa këtë problem, pse për buxhetin e vitit 2018 Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe Ministria e Financave nuk e parapon një shumë për shërbim universal postar. Dhe pse po subvenciononi ndërmarrje të tjera publike, të cilat as nuk kanë bërë reduktim të shpenzimeve me paga, as në shpenzime operative, për shembull, ngjashëm e kanë idenë jo. Cilat janë? Ngjashëm është, ngjashëm subvencionimet janë përgjys ma pak se sa që janë. Megjithatë ka. Anashkalohet një ndërmarrje e cila ka dhënë nga vetvetja, ka zbrit 700.000 euro paga në vit, ka heq 400.000 euro sigurime shëndetësor, ka zvoglu në vlerën minimale shpenzimet operative, ajo anashkalohet në ndërkohë. Edhe ka 80% të hyrave paga. Si ka 80%? Sa? Si ka 80%? Pa në rregull, atëra a e morëm... 84% të hyrave vjeti ke pas për paga. Gjobre, dëgjë nuk është ashtu. është nër 80%. është pak mbi 70%. 72% në shpenzime. Dëgjë nuk i kalkulën një informatat mirë. Në pas edhe ministrin në debat tha 850 euro është paga mesatare në post. Nuk është 850 euro. Për shembull, sportelistat edhe postierat e tonë që janë mbi 50% e punëtorëve në post marrin një pagë rreth 500 euro. Pse ka diferencë shumë e vogël? Prej 9.500.000 ka rënë 9.050.000. Pse s'po thu pse i ka shumë i keni rrityrat, e ka shumë i keni zvogëlu shpenzimet. S'po merresh me parametra. Tyrat janë 11 milion për 10 milion e 400-ve. Nuk është rritje e madhe. Nuk është rritje e madhe. 2017 ka pas një rritje konsiderueshme. Ibrahim, kemi folën këtë studio bashkarisht edhe në cilësinë e analistit. Ju kujtohet sa kemi kërku shërbimin e skemave sociale me marrë të qeveria Kosovës. Personalisht ju keni qenë një herë skeptik, pastaj fati e ka dashur dhe bashkë me mua kena promovuar atë shërbim të ri. Pyete sot minirën që ka qenë në studio me neve, kemi marrë konfirmim edhe kemi marrë urim nga ministria që kena kry punën në formë më të mirë profesionale. Jemi në gjendje për 2 ditë me shpërnda 25.000 asistenca sociale pas të një të lashe. Kjo është një sukses i një ndërmarrje publike. Qysh atëherë, skepticizmi jam ku ka qenë? Të siguria transferit, edhe të regullimi i kushteve për shkak të konkurencës. Kur gjë tjetër. A janë përmbush ato? Kur gjë ma shumë s'kemi. Urime. Me që ato letra që e keni kontestu jo atëherë, me që ato letra e një orë dhe e kemi promovu bashkë me mu. Qysh i kena pas letrat, kur gjë s'kena ndru ma shumë. Me që ato letra që i kena prezentu atëherë, me që ato i kena marë. Ju kena dërgu plan konkret qysh me dalë për gjendës financiare. S'po dyna me lujtë rullin e viktimes. Kena sjell dokument në vitin 2025-2017, e kena njoftu kryeministrin me një plan konkret për qysh posta Kosovës del nga kriza financiare. Po, kemi para pa dhënien e 20 asistencave sociale, duke fillu prej atyre të pleqërisë, kontributdhënëse, të verbrit, pjesëtarët e FSK-s, minatorët e trepsis, pjesëtarët e TMK-s, asistenca sociale që kemi marrë. Kemi kërku nga Ministria e Infrastrukturës, dhe më thonë qasje në
objektet publike. Kemi kërku nga Ministria e Drejtësisë me na mundësu shërbimin karrierë me kry në burgjet e Kosovës përmes postës. Tash imagjino, arsyeja është që nuk ka siguri me postë. Në për të njëjtin gate, në për të njëjtin port, kanë me u fut dërgesat që dërgojnë familjarët e tyre. Njëjtat procedurat sigurisë janë sikur me postë, sikur familjarët e tyre që dërgojnë. Këto shërbime që keni kërku ju, a mund me dëmtuar ndërmarrje tjetër? Unë favorizo juve. Absolutisht asnjë. Ta Ministria e Punëve të Jashtme. Komplet i ka jep 400-500 euro operatorëve privat nuk punon me postën e Kosovës. Nuk e kryen marrëveshjen me neve. Çatu dërgesa. Problem rrethant për shkak të antarësimit në institucione ndërkombëtare. Kemi marrëveshje. Kemi marrëveshje me kompani tjera. Kemi marrëveshje me kompani tjera që ofrojnë edhe gjurmimin e dërgesave. Kemi dërguar edhe themelimin e bankës postare. Ne kemi filluar me partneritet me disa institucione me dhënë edhe kredina në zyrat tona postare. Mirë po, plotësisht pajtohem me përpjekjet edhe gjithsesi se qeveria e Kosovës duhet të fokusohet që kompania trim këmbët, jo të mytet, jo të shkatërrohet. Mirë po, posta e Kosovës fillimisht duhet të jetë kompani postare, jo kompani bankiere, jo kompani rentiere, po Qëshme me gjallë me shërbime postare, kur trendi i shërbime postare është në rrallje. Mirë po, duhet me bërë një përpjekje rreth inovimit, se plotësisht pajtohem që ndërmarrjet publike, ndoshta duhet me pa edhe mundësinë ndërhyrjeve më herët që thash, edhe ndërhyrjeve në korrigjimin e disa ligjeve, se për shërbimet publike, megjithatë për moshë të pakuptueshme që këtë shërbim mos ta kryejnë ndërmarrjet publike në Kosovë. Po kuptohet, jo në forcimin e një monopoli, po të ofrimit të shërbimit, i cili është i konkurrent edhe i barabartë me konkurrencën tjetër. Nuk e kam fjalën vetëm te posta e Kosovës, por edhe për shumë shërbime tjera, të cilat shumë kompani qop edhe prej jashtë, apo edhe kompani të cilat ndoshta nuk dihet për kanë, kry shërbime për qeverinë e Kosovës. Është vërtet e pakuptueshme. Që ku kam një vendim të Këshillit Ministrave të Qeverisë Shqipërisë, kur me ekskluzivitet, krejt shërbimit ja jep operatorit vetë. Ka shumë edhe pole Shqipënia, nuk kam qenë marrë shambull shumë. Të s'ki qenë me marrë shambull për aspekte tjera, unë po flasë për aspektin e postës. Mos na bëjmë mos e di, çdo vend botës postat i mon shteti. Çdo vend në Evropë, sikur televizioni publik. Mos thotë dikush që është shkel ligji. Se po ndryshe edhe pajtohet plotësisht. Çdo vend të Evropës o të bosës postat i subvencionon edhe i mon shteti, sepse janë aset i saj, kryejnë disa shërbime publike. Dëgjoj na në përgjithësi ndërmarrjet publike, po dhe posta na shpesh herë shfrytëzohemi në rolin e viktimës. Hajde ku të na vyn posta i kryen. Tash, na kemi edhe një problem tjetër, që shumë me rëndësi me potencu. Ligji ja lejon edhe gjykatave me punu me korriert vet, mi dërgu njoftimet deri te qytetarët, deri te njerëzit që ata kanë komunikim. Çka ndodh? Gjykatat i shfrytëzojnë korriert e vet brenda qyteteve, dhe numri dërgesave është shumë në ramje nga çdo vit, ndërsa kur ka mi dërgu larg qyteteve në fshatra të thella, e shfrytëzon postën. Ju keni, zoti... Ka një farloj backupi... Ju keni drejt të pretendoni në gjitha këto shërbime, dhe plotësisht përpajtona se për asaj që këm lezu dhe që këm pa, postat janë industrinë vetë në secilin vend të Evropës. Dhe i kushton shtetë rëndësi shumë madhe. Mirë po, në shqetësim që është publik është shpenzimit të mëdha paga. Kjo është një shqetësim ma për secilin kompani që do me pas në gjithë mirë. Zoti Begjet, vetëm një ndërhyrje. Do të pranua se si menaxhment, mos më ardh marrë me pranua që kena shumë punëtor. Se është shumë 80% e të hyrave ose shpenzime më shumë paga. Dëgja, unë e fola nga një situatë të trashëgume që e kemi marrë me dëgja posta në momentin këtë rregull është mirë është qysh po bën kërkesa në secilin sektor, është mirë me pranuar, më valla kem shumë punëtor, po s'kam çfarë më bëj. Po pse s'organizohet një debat nga ministri, nga qeveria, me sindikatat, me menaxhmentet, me bordet, me pas situatën, kush ka dhënë nga vetja, kush ka dhënë, kanë ka afektu cila kompani ka unë po e potencoj, ne kemi dhënë nga vetvetja. Mos të harrojmë, njerëzit që kanë trashëgu
një pagë kanë llogaritë edhe në jetën e tyre mesatare. Edhe janë futur në kredi. Asnjë detyrë nuk është fajtore. Nuk e kanë të lashe, kërkush nuk e ka menduar që mas 2 vjetë, mas 3 vjetë kam ju prek pagë. Kërkush nuk e ka menduar. Dhe unë nuk e kam atë të drejtë me kërku negocim të pagave, në ndërkohë kur ne nuk jemi subvencionu për shërbimin universal postal. Cilit punëtor du më dalë për para? Këtë nuk përse që ka mujtë një kontestu dikush nëse thot ligja ashtu. Shërbimi universal u sqaru çështja. Problemi i punësimeve edhe për këtë folëm. Është situatë të trashëgume, mas ndanjes të postës dhe telekomit ditë. Po në trashëgu punëtorë, ndajën. Punëtorë, ndoshta edhe mosha mesatare tyre nuk është që e pranon njëri kvalifikim, apo njëri si kështu që është problem i ranë social. Intimisht, këta njerëz nuk guxojmë që i trupimi i thonë. Vërtet për shkak se po na duhet një postë profitabile. Absolutisht. Duhet me gjetë zgjidhje. Por është edhe unë po i frigohem edhe një situatë tjetër. Rramja e performancës telekomit. Që ajo më ta godas shumë keq postën e Kosovës, për shkak të hyrave në pjesëmarrje shumë të madhe të hyrave nga qiraja. Faleminderit. Kështu që nuk do të ketë vetëm shumë ndjeshme që ka një impakt të madh publik. Unë falenderoj shumë për kohën që keni rezervuar, për komentet që keni bërë, për informimin e hollësishëm për postën e Kosovës dhe për ndërmarrjen e Republikën përgjithësi, dhe besoj që kena më kthy edhe me emisionet të tjera. Në shtatë një minutë për përmbyllje. Shumë shkurt lutem. Ne kemi kontaktuar me kabinetin e ministrit dhe besoj që do të ulemi brenda kësaj jave, diku ka ditë e ajte. Nuk ka problem të pasgjithshëm. Unë mendoj që u bë shumë dhe u mbet pak, dhe me një çështje pozitive të ministrit që nuk dyshoj, edhe të kabinetit, unë besoj që do ta tejkalojmë këtë situatë jo të lakmueshme dhe të papavojshme. Unë po e përkraj atë që po e thosh zoti Hoxha, vetëm duhet të thotë diçka. Është shumë e rëndë kur kjo çështje është temë e debatit në media. Faleminderit shumë për nevojë. Po detyrohem me mbyll emisionin për shkak të edicionit informativ të lajmëtorës së Faleminderit shumë për vëmendje, mirupafshim, javë nashme.